Në kuadrë të Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, përmes Agjencisë për Investime dhe Përkrahjen e Ndërmarrjeve në Kosovë, Kiesa, me 27 mars 2024, kemi lansuar skemën e granteve për financim të bizneseve për certifikim të produkteve dhe për iniciativën për fuqizim digital. Bizneset përfituese në fushën e certifikimit produkteve në kuadrë të 7 sektorëve të strategjisë për zhvillim industrial dhe mbështetjet e biznesit synojnë të kontribuojnë në rritjen e prodhimit dhe përpunimit, përmirësimin e bilancit tregtar nëpërmjet eksporteve më të larta ose pjesëmarrje më të madhe të produkteve vendore në tregun e mbrendshëm. Përmes skemës së certifikimit të produkteve kanë përfituar 6 ndërmarrje me të cilat do të nënshkruajnë marrëveshje sot. Derisa në fazën e dytë që planifikojmë, lansojmë së shpejti, planifikojmë përkrahim edhe 20 ndërmarrje për afërsisht. Ndërkaq në kuadrë të projektit Iniciativa për fuqizim digital, ku Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, përmes Agjencisë Kiesa dhe bashkëpunimit me projektin, pra ekipin e projektit EI në GEP, të financuar nga Agjencia Austriake për Zhvillim dhe Bashkëpunim, kanë përfituar 33 ndërmarrje për shërbime digitale në vendin tonë. Së shpejti planifikojmë përkrahim edhe rreth 70 ndërmarrje të tjera. This signing ceremony symbolizes an advancement in our shared commitment to fostering inclusive economic growth and digital transformation of Kosovo's private sector. There is a growing recognition that for entrepreneurs to maintain their competitive edge, and to drive sustainable business growth, embracing digitalization is not merely an option, but a necessity. Indeed, the opportunities afforded by digital transformation in Kosovo, especially when one considers the country's entrepreneurial spirit and its dynamic and youthful population. For many years, the Republic of Austria, through the Austrian Development Agency, has stood as a partner to Kosovo's private sector. We have been dedicated to empowering businesses, driving innovation, and creating avenues for sustainable growth. An example of this is the Access Project, which was implemented between 2019 and 2022. Access not only catalyzed the process of SMEs in Kosovo embracing digital solutions, but it also laid the groundwork for greater inclusion and economic participation across the country.